Pjesa 13 Dominika hodhi vështrimin për e dhomë së gjumit të apartamentit të saj për i kristali. Ishte kontakti par ma të që ishte familjare për të dhe që mund të njite. E dinte se kishin siel aty mbas shumë ditës që kishte kaluar në spital. Dhoma duke i si kur ishte mbytur në dritë. Këtjelëcia e këtyre fletve për i kristali të qëndisura me njyra të ylberit, ka mbetur dhe do të mbetet gjithmon për t'i dhënë kësaj dhome që agimit i erdi në mendje turbul. Pastaj në këmpë, pran shtratit të saj, daloi u e nandin, a i po e shikon dhe dukej në shef. Ju kujtua se e kishte parë në spital, por atirë nuk i që dukur as i qetë dhe as gazmor, dinte dhe se mjeku i kishte thënë që nuk do të mbete gjallë mba së saj natët të parë. Ta një ishte këthyrë në shtëpi, në që i kishin fashuar qafën, krahun, këmbët, por duart i kishte mbështetur mbi qa dhe ja kishin hequr garzën. Nuk ishte të gjatë dhe të bardhë, dukeshin ende vizat e holla të kuqe të gërvishtjeve. E shtrejnë ta ime, budalachka ime, tha Wenandi duke qeshur, si je, që të shkrepi në mendje që të rezikoj jetë në atë mënyrë. E mbështetur përmbinën kresat me flokët e shkëllqyër dhe të butë, si të ishin shkumë ari që i rëthonin fëtyrën e ndryqme, edhe me një këmish natët të bardhë të mbyllur të gryka, dukej edhe më e rejë, si që nuk që dukur kur kur ishte fëmi. Shprejta atë gëzim të qetë që mendohet se nuk gjendet kur gjatë rinis, një pa fajsi dhe një pa që të plot. Kishë mbetur pa benzin, të nga edhe poprisja në makin të kthej roja që kishte shkuar të kërkonte, kur kundrejt për një herësh, të gjitha këto ja kërëfyrë policisë, edhe roja i natës ka vërtetuar fjalët e tua, Por, nuk e dije që ciflat e gjamit duen lëvizur me shumë kujdes? Unë, në qofë të herë tjetër, do të duash të bësh rolin e një spektatorit pafajshëm në një katastrofë, më lërë të tjabë disa kshilla. Po, po të tjerët e besojnë apo jo? Zdo mendë e besojnë, duhet të të besojnë. Kish pëtuar për një fije. Nuk e dipë se i ka shkuar në mendje të shpëton të jetën e rojes dhe ka rizikuar jetën tënde. Kush? Howard Rorku, e dashur. Po që në Rorku në këtë mes? E dashur, nuk po të pyet policia tani. do të të pyes dhe ti duhet të përpichesh t'i bindësh. Unë jam i sigur që du t'ja dalësh për mrekullinë krye. Nuk du t'kujtohen për faltoran stodart. Oh, atirë ti e patë mbrojtur dhe du t'a mbrojsh gjithmonë. Që do që të mendosh për të, nuk ka për të ndryshuar opinioni ytë për punën e ti. Ashtu sikur se nuk ka për të ndryshuar as Gajl, a i këna që e bëra? Po. E pa kur janë gulli sytë, dorës që ndehe i dy verdë, e brishtë sa stuhet mbi buzën e qaqafit të qendisur. Pastaj a ju përgjunjë, vuri buzët mbi atë dorë pa e ngritur, pa e cikur me gishta, por vetëm duke e prekur me buzë. Kjo ishte i vetë mirëfim, që mund të lejon të vetës të rëthasaj, që kishin kushtuar ditët e kaluara në spital. Ajo ngriti dorën tjetër dhe i ledhatoj flokët. Mendoj, për të të tjetë më keqë se po të kisha vdekur gajlë, por do t'i bësh balë duke menduar sa azgjë në botë nuk mund t'a kompensojë sigurin e egzistencës son. Ai, ti dhe unë, tani ke kuptuar se që vlen me të vërtet në jetë edhe pse nuk e di që më ke humbur. Ai ngriti kryet dhe uqua në këmbë, nuk isha as pak ndërmend të, të qërtoja, tha më falë. Nuk kam për të vdekur i dashur gajlë, tani ndihem mirë. Në fakt ke një çerret mrekullueshme. Gail e kanë arrestuar, është paguar një garanci dhe ka dalë i lirë me kusht. Ai e kënaqur Gail. Jam i kënaqur që ti ke vepruar kështu dhe ke ndihmuar atë. Ai nuk mund të gjente një zgjidhje tjetër. Tani do të zhvillohet një gjykim tjetër, si ai i Stodardit. Jo pikrisht si ai. Ke dashur një shans tjetër Gail gjithë këto vite? Po. A mund të hedh një sy gazetave? Jo, pa u ngritur në këmbë, as banerit, sidomos banerit. Të dua shumë gajl, në qoftë se do të dish të mbetesh kështu pa ndryshuar. Mos u përpiq të më ngushllosh, mos më qetëso dashur. Nuk ka vend për këto midis teje dhe meja, as midis ati dhe meje. Po, midis teje dhe Zotit, le të mos diskutojmë tani, dëgjo do Dominik. Poshtë është një njerëz që kërkon të të shikoj vjen këtu çdo ditë. Ç'njerëz? Dashnori yt, Howard Rorku. Ë, uh, a do ta lejosh të vi të vitë të më në fund? Zëri gëzmor, toni i qeshur, mënyra për të thënë gjën më absurde që mund të mendohi, e siguruan që gajlit as që i shkon të ndërment kusuri. I tha, po, duat atakoj gajl, po si të mëmbushe i mendja të bësha me të vërtet e dashura i ti. Do t'ju vrisja të dyve. Ta një mos lëviz, rishtrirë, mje ku ka thënë se nuk duhet të lodhesh kur sësi, ke 27 plag në të gjithë trupin doli me të shpejtë dhe ajo e dëgjoj të këpos brisë shkallët. Polici i parë që kishtë e mbëritur në vendin e shpërthimit në përrënojat e ndërtesës, në ranishtën e lumit kishtë e gjetur ka që kishtë e qenë bushur me dinamit. Rorku u porin të aty palu vizur në këmpë me duar në gjepa, duke suditur gërmadat që e ponzirnin ende ndetym. A mund të më thoni ditë shka? Kishtë e pyetur polici. Ishit këtu pranë në qastin e shpërtimit? do të bëje mirë të më arrestoje u përgjigji qetrorku tani por tani nuk kam çfarë të them do të flas në gjyq nuk ishte shtuar as edhe një rrokje e kishte mbajtur gojën qepur dhe nuk ishte turbulluar as pak sa do që e pyetnin u bë shkaku i nandi që ta lironin në mëngjes herët mbas pagesës së garancisë gajli ishte treguar jashtëzakonisht i qetë në spital kur kishte par dominikën mbushur me plagë dhe kur i kishin thënë që nuk do të shpëtonte ishte treguar një të admirueshëm ndërsa telefononte kur kishte ngritur nga shtrati një gjykatës dhe që marr vesh me të për lirimin e përkohshëm të Rorkut. Por kur shkoi në zyrën e drejtorit të një burgu të vogël, filloi të dridhej papritmas. Jeni gjykatar, uluriu siç mendur, duke mbytur drejtorin e shkret me një lum sharjesh, aq të ndyra, aq të ulta sa nuk mund të thuhen i harroi të gjitha detajet me përjashtim të njërit, Rorkun të burgosur pas hekurave të një qelie. Ishte bërë përsëri gaj Luenandi i kuzhinës së që vlonte nga furia e atyre kove të largëta, furia e çmendur që e kishte përmbytur kur kishte ndenjur pas një muri shtrirë për dhe, duke pritur të ngulnin thikën që do jep të jepte fund jetës së tij. Por tani e dinte se si ishte Gaj Luenandi i fuqishëm si një perandor, edhe nuk arrinte të kuptonte pse duhej ajo procedurë ligjore, pse nuk e coptonte atë burg me krushtet e veta apo me anë të gazetave të tij. Donte të vriste, duhej të vriste si atë mbrëmje pas murit për të mbrojtur jetën e tij. Nën nënshkroi një tufë letrash dhe priti me orë të tëra derisa e nxorën jashtë rorkun, Dolën bashkë. Rorku po e tërhiqte nga kyçi i dorës. Kur mbërritën te makina, Gajli ishte i qetë dhe në makin pyeti: "Ti e bër apo jo?" Unë, do të luftojmë së bashku." Në qoftë se ti kërkon ta shndrosh në një betejë personale, Howard, pasuria ime personale çmohet 40 milion dollar, por vlerësimi është më i vogël nga realiteti. Kjo duhet të mjaftoj për të siguruar avokatin më të mirë që ekziston. Më duket dhe Nuk dua avokat. Howard, nuk besoj se më ndonë që të paracesë është për herë të dytë fotografi. Kësaj radhe s'ka për të qene nevojshme. Rorku hyri në dhomë dhe u ulë në një poltrona fër shtratit. Dominika përin të shtrirë për lëvizur dhe e vështronte. I busqeshë njëri tjetrit. As kësaj radhe s'kemi për të thënë gjë më ndonë të ajo. Pyeti, ke që në burg? Pakor. Që për shtypje të bëri? A o nuk javlen as të flasim, nuk duhet marë tragikish gjëja si që bëri Gajli. Gajli e ka marë fort me zemër, apo jo? Shumë, ndoshta duhet të kthehem në atë që për vite e vitet të e tëra. Këtë të i dije kur pranove të mundimoje. Po, e dija. Kam besim se ti du të ashpëtosh Gajlin në rast se unë dënohem. Të kun? A i e vështroj dhe e shkundi kryet. E dashur, po, E dashur nuk i ke kuptuar se të pata ngritur një kurth? Që po thua, Howard? Qfar do du t'ishe duke bërë në këto qaste, në qovë se nuk do t'kisha kërkuar të mëndimoje, ku do t'ishe, tani? Në apartamentin të në të haptas, duke i sfiduar të gjithë, pikërisht, por se si që janë punët, ti nuk mund t'a bësh më këtë. E e zonja Wayneand, mbi të cilën, nuk bie as një dushim, dhe që të gjithë janë të bindur se ki kaluar rastësisht atë natë pranë vendit të njëjarjes, Un kam nevojë që të qëndrosh e qetë, të jesh arsyeshme, nuk po ta them se çfarë kam dërmën të bëj, si do të mbrohem, sepse heshtja ime është i vetmi mjet që kam në dispozicion për të të pasur nën kontroll derisa të zhvillohet gjyqi. Po të më dënojnë, dua që ti të rrish me Gailin. Kam shumë besim që do të bëhet kështu e dashur. Dua që ti të rrish me të. Të mos i thua shkurr për ne të dy. Tja fshehesh të vërtetën, sepse ti dhe Gaili keni nevojë për njëri tjetrin po si kur të dalësh i pafajshëm. Atëherë, hodhi një vështrim rrethë rrotull dhomës, dhomës së Gajlit. Nuk dua ta them në këtë vend, por ti e di. E do shumë Gajlin? Shumë. Aq sa të sakrifikosh? Rorku Busqeshi. Ti ke pasur frik nga kjo që në çastin e parë kur kam ardhur këtu apo jo? Po. E vështroi në fytyrë dhe mendoje se ishte e mundur? Jo por nuk do të sakrifikoj as punën time dhe as ty Dominik Kurr. Nuk më rrit do të sakrifikoj dy gjërat më të shtrenjta të, të jetës sime, por mund të bëj një gjë për të. Të të lejoj të rish pranë Gajlit, po të më dënojnë. Do të marrësh pafajsinë. Nuk janë këto fjalët që dua të dëgjoj. Por nëse do të dënojnë, nëse do të të mbyllin në një qeli, po që se do të hedhin balt mbi emrin të ndë mantë të gjitha gazetave, në qofë se nuk do të lejojnë kur që të projektosh qoftë edhe një ndërtes të vetme, në qofë se nuk do të më lejojnë të të shopër sëri, nuk do të ketë rëndësi, jo dhe shumë, dhe diku. Kam 7 vjetë që presta dëgjoj do këtë Dominik. I mori dorën e qojt e buzët dhe mbajti gjatë aty pas ta ju ngritë. Unë do të presta jo, do t'jeme qetë, nuk do të përpiqem të të takoj, të jap fjalën. A i busqeshi dhe pohoj me kokë, pas taj nga dal nga dal, por pa u këthyër doli nga dhoma. Ndodh edhe pse shumë rallë që fuqit të kësore te për të fuqishme, sa që mendja një rjutë nuk mund t'i konceptoj, përqendrohen vetëm bi një njarje. Vatorzohen bi një njarje të vetme, si rezet të përqendruara nga një thjerë vetëm bi një pikë që shkëlqen në mënërt pazakond që t'a shohin të gjithë. Kështu ndodhi me dramën e Kortlandit. Në një botë të vogël mund të vërejmë liksin që e ka të planetin ton të shkret, që nga dita e lindjes të ti prej baltës kozmike. Uni i një njëri u kundur gjithë koncepteve të mëshirës, të humanizmit, të vlazrimit. Një njëri që i jep të drejtën vetes të rënoj shtëpine ardhmet të të varfërve, të skamnorve. Një njëri që dënon mira qenje, që si kanë bërë as një të keqe, që detyrohen të kthehen në përstrofka të infektuara të lagjeve popullore me spisë lëkut kriminalitetit vdekjes. Dorsa njerëzimi që posgjohet me një koncept të ri humanitar, ka bërë një përpjekje vegane për të shpëtuar ato që është pa privilegje. Dorsa talentet më të mira janë bashkuar për të dhënë atyre që kanë më pak, një shtëpi të rehatshme. Egoizmi i një njeriu të vetëm ka shkatruar rezultatin e arritur nga të tjerët dhe për çfarë arsye, Për arsye meskine, kotësie personale, për koncepte boshe të një parimi artistik të keq kuptuar. Më vjen keq që ligjet e vendit ton nuk parashikojnë dënimin me vdekje për këtë lloj krimesh. Ai njeriu duhet ta paguante me jetën e tij. Shoqëria duhet të ketë të drejtën të pastrohet nga njerëz si Howard Rorku. Kështu kishte shkruar Elsworth Tuhi në një artikull të butuar në rubrikën e gazetës Kufin të Rinj. Në të gatër i shkruan letra miratimi dhe i bën jehon fjalve të ti. Shpërthimi i Kortlandit ishte zgjatur pak qaste. Shpërthimi i mërisë së papërmbajtur populore vijoj dhe uzgjerua si një re me pluhur suvaje që mbushte ajrin, ndërsa copa gjami, ndryshku dhe mbeturina binin nga reliksi e smire mos dhe inati. Rorkun e kishte pyetur një juri hi rënd a i e kishte dekleruar vetën të pafajshëm dhe nuk kishte pranuar të shton të fjal të tjera. E kishin liruar për me që Wayne Andy kishte paguar garancin dhe popriste për fundimin e gjukimit. Ishte folur shumë rrëth shkacheve që e kishin shtyr të abën të atë gjest. Disa thanë se ishte qështje gjeluzie profesionale, të tjerë se pa dyshim kishte një farë analogjie e stili midis ndërtimeve të rorkut dhe shtëpive të shkatruara se Kitingu, Uebi dhe Preskoti mund të kishin kopjuar diçka duke bërë për shtatje të liqshme edhe se kjo o plagjetur kishte nga të smuar nervat e ati që kishte vënd dinamitin. Nuk egzistojnë të drejta prone mbi i detë. Në një regjim demokratik arti është universal dhe i përket të gjithve, u tha. Si të shihet motive pak fisnike edhe me një natyrë meskine, një njëri kundër të gjithve dhe ky njeri nuk kishte asnjë të drejtë dhe as nuk mund ta justifikonte gjestin e tij. Një shtëpi për të varfrit e ndërtuar për bamirësi, e ndërtuar 10000 vjet pasi njerëzve u qemsuar se dashamirësia, altruizmi, flijimi vetvetes janë vlera absolute për të cilat nuk duhet pyetur pse. janë ideali më i lartë, guri i krahasimit të virtytit. 10000 vjet nxitje për të hequr vetes diçka dhe për të sakrifikuar për të qenë të duruar. Sakrifica është regulli më i lart i jetës. Shorptor dhe të sakrifikuar dhe kundër gjithë kësaj, një njëri që nuk donë të të nënështrohe, nuk donë të të sakrifikonte, nuk donë të të shërbente. Dhe prandaj vetëm për këta arsye kreu një krim që nuk falet, plasi një skandal i bujshëm, u bënd të primet e zakonshme, shpifjet e zakonshme, propaganda gjithher, hiperbolat, të primet, urejtja, gjeluzia meskine, dëshira për skandal, instinkti i papërmbajtur që të çon te linçimet, ishte një lloj indinjate vetjake e secilit prej atyre që flisnin. Është një egomaniak pa asnjë ndjesë morale, ta zonja shtresave të larta, ndërsa vishej për të marrë pjesë në përurimin e një pazari bamirësie, ku do të mund të mburrej me një tualet të këndshëm dhe ekstravagant që kishte mbërritur nga Parisi. Kështu tha Varfanjaku i shkret që nuk ishte gjetur as një rrug në jetën e vet, dhe nga shpirti i ti tij i that, nuk mund të prodhohej asgjë, por ngrohej në zjarrin e virtytit. Kështu tha romancieri, që nuk do të gjente asgjë për të thënë, po të hiqej kanavaca i në bitë cilën a i end të e sakrificës mbi të cilën ai ende prozën e tij të akull të romaneve të tij të përhimta. Kështu tha gazetaria që sapo kishte mundur të blinte një vilë të vogël në fshat me të ardhurat nga artikujt e saj humanitar kështu than njerëzit do si do, që kishin qef të dëgjonin të flitej për dashurin dhe njëriut, për dashurin e madhe, dashurin që nuk ndryshon, dashurin që imbështjet të gjith, që falë që do gjë dhe lejon që do gjë. Kështu than ata që nuk kishin një ide personale dhe jetonin në varsit opinioneve të shumicës, duke i përsëritur si papagal dhe duke i tuar si u të zetë shpirtrave të të tjerve, të gjithë këta mendonin njësoj. Elsor tu i rinte më njanë, vrojton të dëgjonte dhe pusqeshte. Gordon Preskoti dhe Ga Suebi uftuan në darka në pritje në ndeshje të njisi e golfi dhe u trajtuan me shumë kujdes e merak si të ishin njerëzi që kishën shpëtuar nga një mëndzyr. Ata ju përgjigjën pyetjeve të shumëta që u bënte se cili, duke thënë se nuk arinin të kuptonin asë një mënyrë që kishte shtyrë rorkun të kryen të një akt kaq kriminal. Por hesap të tyre pritnin të zbatojë Nga ana e tij Peter Kittingu nuk pranoi as një ftesë. U mbyll në shtëpi dhe nuk pranoi as të intervistohej nga shtypi, por u dërgoi autoriteteve një letër në të cilën thoshte se Rorku e konsideronte të, të pafajshëm dhe e mbronte me sa kishte fuqi. Ajo letër e çuditshme mbaronte me një fjali pakuptueshme. Ju lutem, ju lutem thoshte, pse nuk doni ta lini të qetë? Lëreni të qetë, mos e ngjitni. Gjatë gjithë ditës shikoheshin agjent që shëtitnin për para shtëpi skort, kur orku kishte zyrat e ti, por më kot, sepse në atë zyrë nuk punon të njëri, që në anulluar të gjitha porosit e bëra, kishte apo s'kishte solidaritet? Balerina deputu e se me gishta e kom të lyër, shtëpijake që blinte karotat ka albura në tezgat e rrugës, libra shitësi që kishte dashur të bëj pianist, por fshie i pas shfajsimit të sëmotrës verem biznesmeni që i urente shifrat, punëtori që urente punën e tij, intelektuali Naçi që i urente të gjithë, që të gjithë këta ishin të lidhur ngushtë me njëri tjetrin. Ishin solidarë si vëllezër në atë duf urrëtieje që i ndihmonte të mos e ndjenin mërzinë e tyre të, të zakonshme, mërzinë e tyre meskine, mërzinë e tyre mirane të çdo dite, që të rjetën ishte një lloj me të tjerat. Lexuesit ishin të gjithë të një mendjeje, madje edhe shtypi. Galuenandi shkoi kundër rrymës. Gajl, i lutej Alvas Kareti me një frym. Nuk kemi si të ndimojmë një njëri që i vë dinamitin një ndërtese. Nuk mundemi, nuk mundemi, nuk mundemi. Qepe, e kishtë ordhuruar Wajnandi, para se të të përshesh të rind e të të bëj të gëltisësh dhëmbët e tu. Gajl Wajnandi mbete i vetëm në zyrën e ti, me kokën të hedhur paksa mbrapa, me krenari, i kënachur që e egzistonte, i letë, si që ishte ndjerë dikur në një urës një natë të erët para dritave të qytetit. Në këtë krokëritje të ndyrë korbash që po dë gjojmë rrethe për qarkë, thoshte një artikul i banerit, që mban të firmën e gajlu e nandit, as nuk e mban mend që Howard Rorku është dërzuar vetë. Në qoftë se nuk do të kishte shumë arsye të mëdha për ta hedhur në era të ndërtesë, pse duhej të rrinte në vendin e ngjarjes, që ta arrestonin pa një pa dy, po ne nuk duam të dimë arsyet e ti, Shkaqet që, që e shtyn. Ne nuk na interesojnë apo jo. E kemi burgosur pa e dëgjuar. Duam të jetë fajtor. Ajo që ndjeni ju të dashurit e mi nuk është indinjate e virtyqme, është një gëzimi për bindëshëm për fatkecin e tjetrit. Hajdut, rëshfetqinj, hora që kryen akte të pështira, në burg marrin një mori dëshmish simpatie dhe bëjnë të hidhet për pjet një oshtrije të rëmbrojtësish njërzor por një njëri gjenjal është fajtor edhe pa bërgjë. Dijet së është dupsi të godas është një individ, me që është i vogël dhe i dobet. Por sa poshtë duhet të themi se karon shëqëria, sa duhet të mendojmë që e dënon një njëri vetëm e vetëm, sepse është i fort dhe i madhë, kjo është atmosfera morale ton, e shekullit tonë, e shekullit të të pa Një gazet tjetër e Wenandit shkruante. Këtuet se Howard Rorku e kalon jetën e ti nga një gjysh në tjetrin, dhe intervalet i mbushur duke punuar në stolat e gjykatores. Është e vërtet, një njerëz si Howard Rorku është i akuzuar para shoqërisë gjatë gjithë jetës së tij. Por kjo kundër kujt dëshmon? Kundër Rorkut apo kundër shoqërisë? Ne nuk kemi bër kurr një përpjekje për të kuptuar ç'është çështja madhështia e një njeriu dhe të mësojmë si ta dallojmë, shkruan te një gazet tjetër, gjithmonë e grupit të Wayneandit. Dhe tani me habit të thellë, dëgjojmë të bërtasin nga çdo anë se madhështia duhet matur me sakrificën e vetvetes. Të gjithë thonë se sakrifica e vetë vetvetes është virtyti më i lartë. Tani si thoni, ndalemi dhe thellohemi pak? Sakrifica është me të vërtetë një virtyt? A mundet njeriu ta sakrifikojë integritetin e tij moral, nderin, lirin, bindjet, ndershmërinë e ndjenjave të tij më intime, pavarësinë e mendimit të tij? Po këto janë pasuritë shpirtërore më të çmuara të një individi. Shfarë do gjëhet sakrifikoj një riu për t'i ruajtur, nuk do t'i duket një sakrificë. A nuk ardhur koha të mos ju prish mendjen me budalala që që s'kan kuptim, sakrificën e vetë vetës, por pikrisht individualiteti yn nuk duhet sakrifikojt në asë një mënyrë. Këtë duhet respektojmë të një riu para që do gjëhet jetër. Kjo artikull u komentua në gazetën Kufin të Rim dhe në gazetat të tjera me titullin Pashiko se kush po nashet moral. Gaj Luenandi që eshte me këto gjëra. Lufta e bënd të më të fort, i ushqen të energjit. ishte një luft dhe kishte vite që nuk kishte pasur rastin të dil të balës dhe të lufton të kach haptas, që shkur kishte hedhur themelet e mbretrisë të ti, me zbritmave të protestës së kundërshtarve dhe të konkurentove. Jeton të në realitet atë që është gjithmonë ëndra e parit shme njerëzve, të bashkosh me përvojen që të falmosha gjellërin, vrullin, karshilëkun, energjinë e rinis, për ndritje në agimit të bashkuar me rizatimet e përëndimit. Ndo shta kam jetuar për këto mendonte, dhe kam pritur gjithmon ditë shkat madhe. 22 gazetat e ti, revistat, dokumentarët e ti, kinematografik të aktualitetit, morën urdrin të mbrohet Howard Rorku. është puna të ndikojmë mbi opinionin publik, u shpjegon të bashkëpuntorve të ti. Duhet të zhvillojmë një fushat të pjekur në favor të Rorkut, tregomuni i qëfar jeni të, që të zotë të sajoni. Ju kam stërvitur për vite që të bëshit gazetar të aftë, tani mbaj shpresë të ju. Bashpuntorët e ti vështroni njëri tjetrin, duke e kërkuar një idej që s'dëgjonte dhe s'dëgjonte gjonte të vinte në mend. Por ju bindën. Baneri botoi një fotografi të shtëpis e në rajt, right, dhe posh saj kishtë shkruar fjalët. Doni të shkatroni me gjithmend një riun që ka ditur të kryoj këtë shtëpi? Edhe një fotografi të vilës Uajnand, me shënimin, gjeni një tjetër si kjo, po t'jeni të zot. Pasta i erdi ralla një grupi fotografisht të luginës, Monad nuk, të shoqyruar me këto pak fjalë. Ky që nga një riu që nuk i ka dhen as një kontribut shoqyris, pasta i u butuan disa shkrime me biografin e Howard Rorkut të nën nga një shkrimtar për të cilin askush nuk ishte dëgjuar të flitej, Gajl Uenand. Dhe në fundë, Reportazhi për mbledhja e gjykimeve të famshme ku të pafajshmit ishin ndënuar nga paragjykimet e shumicës. Pastaj dolën artikuj për njerëz të përsekutuar, të martirizuar, për Sokratin, Galileun, Pasterin, për mendimtar, shkencëtar, një varg i tërë heroik gjenish të pakuptuar, shpikës të lënë në harres talentet penguara, filozof të ndaluar, të vrar, të internuar. Shumë kush prej tyre kishte shpëtuar nga burgu i rënd apo nga tymi i turrave me dru që u vihej i zjarri, por u qenë përgjigjur me fyerje dhe me ironi, të cilat edhe pse më moderne janë gjithmonë forma të shtypjes. Gail pash Zotin, kemi të bëjmë vetëm arkitektur me një projekt ndërtese. Rorku nuk ka zbuluar një kontinent të ri që ta krahasojnë me një martir, me një apostull, me një gjeni drejtë që e mori. Po bëjmë shumë zhurmë, U përpoq të kundërshtonte Alvas Carreti. Uinandi ia nguli syt dhe shkundi kokën. "Po, e kuptoj që është e pamundur të u mbushet mendja. Nuk shikoni as një pöllëm larg kundës suaj. Dakort, do të flasim për arkitekturë, për projekte ndërtimesh." Dhe Baneri filloi të butonte një varg artikuj për problema apartamentesh, duke folur për mungesën e kompetencës së arkitektit, për ndërtime shumë të shtreta, për ngrihenat filluara dhe të lëna përgjysmë por sistemi ndërtimi as pak racionale, megjithatë të pranuar, të admiruar, të mbrojtur nga koncepti i altruizmit. Thon se Ferri është i shtruar me qëllime të mira, thoshte një prej atyre artikujve. Ndoshta është sepse nuk kemi mësuar kurrë të dallojmë cilat qëllime janë me vërtet të vërtetë ato të mira. Nuk ka ardhur koha të mësojmë, nuk ka pasur kurrë kaq që shumë qëllime të mira të shpallura me zot lart në këtë botë. Kryartikujt e banerit i shkruan te Gajlu Enandi, në truizën e dhomës së radhitis, si gjithmonë mbi një makineri të madhe shtypshkrimi, shkrimi, me një laps blu, me gjerma fort të mëdha. Në fund, zgrapte të germat të GU dhe nisoret e famshme nuk mbartnin kurr aq shumë krenari. Dominika e kishte marrë veten dhe ishte kthyer në vilën e saj në fshat. Ujenandi kthehej në shtëpi mbromëjeve vonë me makinë dhe kur mundte, merrte edhe Rorkun me vete. Rrinin ulur të tre në sallonin e ndenjes me dritarët hapura, nga të cilat hynte një fllad i ëmbël pranë vere. Shpati errët i Bregores zbriste dal nga dal deri te liçeni që ndriçonte si margaritari i madh i zi, midis qendismave të pemëve. Nuk diskutonin kurrë për gjyqin që do të bëhej, por Uenandi e përmendte kryqëzatën e tij në mënyrë pavetësore, sikur të ishte se betejaja e nisur nuk kishte të bënte me Rorkun. Ai thoshte: Nga shumë pikpamje, karriera e banerit mund të kritikohet sepse është bërë shkak që ta përçmojnë, ndoshta me të drejtë, por kjo betejë do të marr hak për gjithë shka, Dominik. E di që nuk ja ke dal kurrë të kuptosh pse nuk kam dier kurrë turp për të kaluarën, pse e dua banerin. Tani do ta them. Unë disponoj një pushtet që nuk e kam vënë kur në provë. Do t'i detyroj njerëzit të mendojnë, ashtu si dua unë të mendojnë. Do t'bëjnë si të themun, të gjithë, sepse ky është qyteti jimë dhe sepse këtu pa dronë jam unë. Howard, pare se të filloj gjyqi, unë do t'i kem nga truar punët në atë farfeje, sa që nuk do t'gudzoj ju rritë të, të dënoj. Në atë në enandi nuk mund të flinte dhe asë që janë djenë të nevojën gjumit. Qohun i tani dhe shko një flini, u thoshtë e Rorkut dhe Dominikës, unë vi pas pak. Dhe pas taj Dominika, nga dhoma i gjumit në katin e dytë, Dhe rorku në atë të, të migjve në katin e parë, dëgjonin hapa të uenandit në taracë për orë dhe orë të tëra. Një natë, mësi që lërguar uenandi vonë në mbrëmje, rorku dhe Dominika i njitën shkallot bashkë dhe ndalën në sheshpushimin e parë. Dëgjuan gajlin që ndezin një shkrepëse për cigaren, e para e gjitha tyre që do të pinta atë natë, u vështruan. është i të mershëm, tha Dominika, është i madhë e korrigjoi Rorku. Nuk mund të të ndihmoj çfarëdo që të bëj. E di, por kjo nuk ka rëndësi. Po rrezikon gjithçka për të shpëtuar ty, edhe nuk e di që do të më humbas mua, po të shpallësh i pafajshëm. Dominik, cila do të jetë më e keqja për të? Cila humbje ka për të qenë më e tmerrshme? Ajo bëri shenjë që e kishte kuptuar dhe Rorku vijoi. Ti e di që nuk do të më shpëtoj mua, vetëm mua personalisht. Un jam se bebi, Ajo ngriti një dorë, i preku faqen let e let me gishta, të thuash sa e ciku, nuk mund t'i lejon të vetës tjetër gjest. Lëvizi vendit dhe vjoj të njitej, një qast më vonë, dë gjoj që umbyll dera e dhomë së miqve. A nuk është e udhës që hau ardëror ku të mbrojt nga gazetat të Wejnandit, shkroj Lancelot Kukli në një artikull. Nëse dikush dyshon në do morale të këti rastit të frikshëm, Këtu kemi provën se qfar dhe kush fshihet prapa. Gazetat e Wejnandit, pararojat e gazetarisë verdh, të vulgaritetit, të korupcionit dhe skandaleve, të kësaj fyërje jetë organizuar të shies dhe të seljes publiket njerëzishme. Kjo botë krimi intelektuale, e qeverisur nga një njëri që ka më pak koncepte për parimet se sa një kanibal. Gazeta e Wejnandit ishkojnë për shtatë rorkut dhe Howard Rorku është heroj tyre legjitim. Pas një jetë e kushtuar rënimit të integritetit të shtypit, tani Gaj Luenandit nuk i mbetet gjë tjetër, vetë të mbrojë dhe të përkrahë një mik të tij që përdor dinamitin. I tërë ky muhabet plot fantazi që u vjen rrotull gjërave, i ngjet një kopje demash tha Gazuebi në një fjalim publik. Ës si një fushë mbjellë me bim narkotike. Ky trim i Luenand u ua ka hedhur shumë vetëve, me të vërtet shumë njerëzve, duke i rrepur gjatë tërë këtyre viteve me dallaveret në ndërtim. A do t'i pëlqej kur qeveria t'i tregoj vendin dhe ta flaktej, dhe aksionarët e vegjël të mos gjejnë një streku të futin kokën edhe një vend për fëmijët e tyre. Mund të vini bas që nuk e do një gjë të tillë, as edhe një thërrime. Do të jetë një gjë midis të dyve, Wenandit dhe atij miku të ti flokuq. Dhe po të mpyesni mua, miku ka për të futur në gjep një shumë të mirë paresh, për të aquar punën mëtej. Këtë e dim nga një burimi sakt shkruan të një gazetë radikale. Kortlandi ishte vetëm hapi i pari një plani për të sabotuar gjdo projekt strehimi, gjdo central elektrik, zyrë apo shkoll në shëba. Ky konspiracion u nga Gajl Wenandi, si që mund të ashin edhe vetë, edhe nga kapitalistë të tjertë të mëdhenjë si a duke përfshirë edhe disa nga paralin tanë më të mëdhenjë. Në këtë rast të zymë të shkruan të sali brend në kufin të rinë nuk është shqyrtuar anafemrore. Pjesa që ka luajtur në këtë dramë zonja Winand, pa tjetër që ka mbetur në ersirë. Themi në ersirë për të mos përdorur fjalët e forta. A nuk është përkimi që ditë shën fakti që zonja në fjalë e ka larguar rojën e shtëpisë Kortland pikërisht në qastin e duhur dhe që i shoqit tani po bënë që i vjenë për të mbrojtur Howard Rorkun po të mos ishim të verbuar nga pozita shoqërore e zonjës së bukur Wenand dhe nga jashtu quajturi prestigjit shoqit, i cili po bën rolin e budallait, do të hetonim thellë për rallën se ajo për pak humbi jetën në atë aksident. Si mund ta dim që thënjet e saj i përgjigjen së vërtetës? Mjekët mund të jenë blerë sikurse çdo njeri tjetër. Zoti Wenand është shumë praktik për kësaj punësh. Le të shqyrtojmë këtë anë të çështjes dhe kush e di, bërim në ndonjë rezultat të bujshëm. Pozita që po mban shtypi të i Vojnandit i mshon tek sa i themi një gazetë konservatore, është i pashpjegueshëm dhe i qortueshëm. Gazetat Kuebi dhe Preskoti kishin bashkëpunuar mbështetën në fushatën kundër Vojnandit, e cila po rritej, po zgjerohej, po fryej si një batic, ndërsa shitjet e banerit po binin nga java në javë. Afishe me mbishkrimin ne nuk e duam Vojnandin, dukeshin në vendet më të pamenduara dokumentar kinematografik të Wajnandit Fishkolleheshin. Howard Rorkun po thuaj se e kishin harruar, si kur e kishin kaluar në plan të dytë në atë stuhi indinjate, që po përplase i mbi gajl Wajnandin. Protestat më të indinjuara vinin pikërisht nga publiku që kishtë ledzuar gjithmon gazetat e ti, dhe që mbase ishte abonuar të baneri prej vitesh. Këto protesta mbërin nga klubet femrore, nga gra familjare, nga dyqan gjin të vejgjel. Alva Skaretin e mbanin gjithmon larkë dhomës kunda i letër dhe ku grumbulloheshin dhe hapeshin letrat që i drejtoheshin drejtorit të gazetës. A i digje nga dëshira për t'i ledzuar, por më dhe kolegët e ti bënin shmos për ta shmangur nga frika se mos i hip të i nati me ta, apo mos pëson të gjë. Personeli i redaksis duhet punon të në heshtje, nuk lejoheshin vështrime vjellur a zi fjalt për shpëritura në nëzë, dhe asë qëndrimet të gjata në këthinat ku kishte duar larse, me justifikimin se po shkonin për të larë duart. Që të gjithë punoni në heshtje, me nervozizëm, të përkullur mbi truezat e punës dhe me vështrimin e nënshtruar të ati që pret të pashmangshmen nga qasti në qast. Gajlu e nandi kujtoj që atmosfera rëfti nuk ishte normale. Dikur kur hynte në zyrat e gazetës, në punë si të ti kur e shikonin mbanin frëmën, dhe fjalët si urdhëron Zoti Wejnand. Me një Zoti Wejnand shqiptoheshin kura i s'kishtë mbaruar ende së foluri, ndërsa tani me skërkesës dhe fjalve që i përgjigjeshin, kalon të një pushim shumë i shkurëtër. Rubrika një zëj vogël heshtë të rëth kësa një gjarjeje. Wejnandi kishtë e thirur elsuar thuhi në zyren e ti të nesër me në shpërthimit dhe i kishtë e thënë. Dë gjo në kolonën tënde nuk dua të sho as një fjalë për rastin Kortland. U morën vesh, se qfar bën, apo thua jashtë për ktej, nuk është puna ime tani për tani por nëse ti do të lomotisësh në gazetat e mia, do të kujtesem për ty në një mënyrë që ndoshta nuk do të pëlqej shumë. Në rregull zoti Wynand. Për sa i përket kolonës sa te për këtë çështje duhet të jesh i shurdhër, i verbër me mec. Ki kujdes, ti nuk e di fare që në New York ka ndodhur një shpërtim. Nuk e njohur kurrë një njerëz që quhet Howard Rourke. Kjo paraqko sa të shkelësh në këtë redaksi. Si urdhëron zoti Wynand. Avokati u Enandit, një mik i vjetër që i shërbente për i vitesh, u përpoq ta ndalonte. Gail, ç'to ka gjetur kështu? Po vepron si fëmijë, si një diletant, si një njerëz kret naiv. Përpiqu të hapësh pak syt. Qepe. Gail, je që qen botuesi më i madh në botë. Është e nevojshme të tregoj se çfarë është e udhës? Një rast as pak popullor është një çështje që do të paraqiste rrezik për gjithkënd kurse për një gazetë popullore është një rast vetë vrasjeje. Në qoftë se nuk e mbyll gojën me njëherë, do të degdis në djalë dhe do të shqedh një avokat tjetër. Gaj Luenandi filloj të diskuton të për këtë qështje me afarist të tjerë të rëndësishëm që të konte në dreka apo darka, apo edhe në bursë. Po përvon të terenin duke lëshuar ndo një frazë si punë sondajji me zbisedave të të tjerëve, kur do gjonte që flitej për qështjen Kortland. Por, kur fliste, nuk gjente njerëz që ta dëgjonin me vëmendje. Ata të cilëve u drejtohej, tregoheshin të, të shkrehur dhe indiferent, apo edhe më keq, e përçmonin. Ata njerëz që gjithmonë kishin pasur hall, të rroknin tërë nderim çdo fjalë të thonë prej tij, për punë finance, politike, publiciteti apo mode artistike, nuk do ftenin më as interesin më të vogël tani që ai fliste për çështje abstrakte. Disa përgjigje tingëllonin kështu. Mund të kesh të drejtë, Gail, por nga ana tjetër, ai gjest është egoist. Dhe kjo është e keqja e botës moderne. Plaga e egoizmit nuk ka kufi, është ajo që thot Lancelot Kukli në librin e tij kujtimeve. Është njëri që ka bredhur tër dhe e di se ç'thot. Dakor Gail, por nuk të duket se ke ca mendime të vjetruara në lidhje me këtë çështje. Ç'mendon që se ka kaq vlera të larta tek ai njeri që vë tull mbi tull? Pastaj kush mund të mbahet i madh? Ne të gjithë nuk jemi vetëm një kombinim, i goditur pak apo shumë, gjërash, substanca shkimike dhe të asaj që gëlltisin për të ushqyer. Më duket se Lois Kuku e ka shpjeguar për bukurinë në librin e saj të bukur, si quhet apo Guri i Tëmthit. Po i dashur, ban i yt e pat ngritur në qiell atë dikur. Veç shiko Gail, a i duhet të kishtë menduar për të tjerët para se të mendon për veten. Mendoj se kur një njëri nuk ka dashuri në zemër të ti, nuk ka si tjetë shumë i mirë. Mbrëm në një shfaqje teatri ishte një pjesë shumë e bukur, një pjesë e re e Ajkut, si dreqin e ka mbi duhet të shkosh ta shohësh. Veta i Xhul Fogler i tha se ishte një vepër e goditur dhe ndjeshme. Ti përmendë një rast të mirë gajlë, dhe unë nuk di që të të them kunder, nuk e di ku e ke gabim, por nuk më t'inglon mirë, sepse elësuar tuhi të lutem mos më keq kupto, nuk pajtuam as pak me pikpamjet politikët të tuhit, e di që është radikal, por nga ana tjetër duhet ta pranosh se është një idealist i madh, me një zemër të madhe sa një mal. E pra, Elsworth tu i tha: "Aty kishte milioner, bankier, industrialist, biznesmen që nuk mund ta kuptonin pse po e merrte drejt i botën, ashtu si rënkonin e qaheshin në të gjitha fjalimet në përdarka e dreka." Një mëngjes ndërsa Gail Wainandi po zbriste nga makina për e tij përpara ndërtesës së banerit, një grua ju vërsull dhe i preu rrugën në trotuar. Ishte me so grua, e shëndosh trup madhe, kishte veshur një kostum prej pambuku të dalë dhe një kapel të madhe, kishte një fëtyr pa një dhe të flashkët, sy të ndritë shëm të rumbullt dhe të zinjë, si dy kokra stafi të pjekura në furë. I doli për para uenandit me këm të hapura dhe i hodhi trimërisht fëtyrës një tuvë gjetësht të kalbura pishtash shkarote edhe majdanos të zverdhur. Ajo tufe goditi gajlin në një faqe, pastaj ra në trotuar. Uinan di qëndroj me trupin drejt dhe palu vizur. Vështroj gruan, pa mishin e rudhur, gojën e hapur me një shprej nga dhënjimi dhe shakeqe. Kalimtarët e kishin bërthyrë nga krahët dhe ajo u lorinte duke vjel loj loj, loj të sharash vulgare. Wenandi ngriti dorën, shkundi kryet, bëri disa gjeste që ta kuptonin e talinin të shkonte, dhe hyri që të cishë në ndërtesën e banirit me një njollë të madhe të verdhë si jeshile në faqe. Elsworth, qëfar duhet të bëjmë? Qëfar duhet të bëjmë? Qëfar duhet të bëjmë? Ankoj vazhdimisht Alva Skareti. Elsworth i rinë të imbërthyër pas buzës e shkrimtores dhe busqeshte, si kur të donte të ta përqafon të kolegun e ti. Pse nuk heqim dor nga kjo dreq histori e lësorth. Qysh kur kam lindur, nuk kam par kur njerës të e gërsuar për kaq pak gjë. Nuk kemi të bëjmë një kriz qeverie. Êshtë një histori për të ndjerë në faqen e fundit. Ne kemi botuar me mirat të ktila si kjo. Prandaj, qështë kjo furi? Pse? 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 Ka disa rast alva kur lëngu që vlonë në si përfaqe, nuk ka të bëj me copën e mishit që piqet në fund të kusis dhe opinioni publik duket si kur e të me mënyrën se si manifeston. Por nuk është kështu. Pse mërzitesh dhe nëzhehesh alva? Nuk duhet shqetsohesh për kundrazi, duhet të falenderosh yllin tënd fatndjellës. Atë kujtohet që të pata thënë se duhet pritur çasti i duhur. Çasti i duhur vjen gjithnjë, qofsha i mallkuar, nëse prisja të më vinte mbi një tabaka të art. Gëzohu i dashur Alva, tani i kemi ne në dorë. Cilët dhe zeta të enant. Atë jetë shmendur e lësort, duhet jetë një epidemi kolektive dhe një gjitë se të shmendurie. Qfar do të thuash, nuk të kujtohe që gajli zotron 51% të alva. Ti më ke mik me gjithë dhe unë knaqe me ty. Më pëlqen alva, por do doja të mos ishe ka që budala në mënyrë që të flisja seriosisht me ty. Kam nevoj të diskutoj me dika. Dhe e vërteta është që një mbrëmje e lësort hi kërkoj të bisedon të me webin, por u shgënyje nga Suebi, than duke i zvaritur fjalët. E di se qëfar të dëmton ty e lësuarth, fakti pa mu hueshëm që je shumë romantik dhe shumë metafizik. Pse të gëzohesh jashtë mase për fatkitsin e tjetrit, është një ndjenë që nuk gjendet në praktik. Nuk të siguron asgjë për t'ingullur dhëmbë, për vetë se më shumë se një java po dy. Në qoftë se ndërtesa do ishte hedhur në hava me njërës brenda, do t'mund të shpjegohi tërë kjo potere, po kështu, qëfar si kjo, do t'a qojnë atë të marë në burg dhe pik. Në këtë mes, nuk do të ketë as një biznes sigurime, shaku të di unë se qfar e Ti beson vërtet se i një surrealist, një njëri i sardmes, ti i njëri i lidhur paskaluarës, kaluarës, i romantiku i punës, kjo është tërë puna. Një futurist? I dashur, mos u talë me vetën tënde. ndë. tu i pëshërti u thellë. Kjetë drejtë gasë.